Skuadra e Renovës u kualifikua në gjysmëfinalet e Kupës Republikane, pasi në ndeshjen kthyes arriti të shënojë fitore 2-0, edhe pse në ndeshjen e parë në Shkup kishte psuar me rezultatin 1-3. Deri te kjo fitore, skuadra nga Xhepçishti arriti me një lojë të shkëlqyeshme dhe shumë të disiplinuar nga të gjithë futbollistët. Pjesa e parë përfundoi pa gola, edhe pse vendasit dominuan në teren, krijuan disa raste të cilat i evitoi portieri Pavlović. Në pjesën e dytë, trajneri Qati Posmani në lojë inkuadroi bosnjakun Jasmin Çampara, i cili solli freski në lojën e ekipit Vendas. Kështu që në minutën e 71, Izair Emini, futbolisti më i mirë i kampionatit, arriti të shfrytëzojë një tollëvi dhe të shënon për 1-0. Ky gol, sikur u dha krah vendasve, të cilët në 20 minutat e fundit në tërsi e demoluan ekipin e Vardarit, dhe si rezultat i gjithë kësaj në minutën e 85, pas një goditje të lirë të Izair Eminit nga distanca 35 metra, portieri Pavlović arrin vetëm të ndalë topin, por aty më i gjithëshëm ishte Jasmin Mecinović, i cili shënoi për 2-0 dhe kualifikim në gjysmëfinale të Kupës Republikane. Ky gol solli gëzim të madh jo vetëm të simpatizerët e pranishëm, por edhe tek banka rezervë e klubit të futbollit Renova. Se i përket lojës, mendoj se luajtëm taktikë shumë disiplinuar, shumë me një meqëri jashtëzakonshme, të cilën e pritëm gjatë fundit të ndeshjes, ku edhe u vendos lojë. Gjysmëfinale sigurisht është një imperativ për ne, edhe në cilën rrugët për të shkuar edhe më tejë, edhe fundet ta janë letrat e qerta, edhe mendojmë se shkojmë për ta marrë kupën. Ne kemi ditur se do ta kemi të vështirë shumë te Vardari. Edhe jemi munduar të përsëritim ndeshjen kampionale që arritëm të fitonim me rezultat shumë të thellë 3-0 dhe ja që edhe kësaj radhe e arritëm. Momenti vendimtar ishte goli kur shënova unë, na dha një motiv shumë shtesë dhe mendoj se patëm shumë vetbesim deri në fund dhe e arritëm qëllimin tonë. Në ndeshjen tjetër të çerekfinales, ekipi Rabotniçkit ka shënuar fitore 3-1 kundër Euromilkut dhe është kualifikuar në gjysmëfinale. Pra, katër skuadrat që janë kualifikuar në gjysmëfinale janë Renova, Rabotniçki, Teteksi dhe Horizont Turnova.